Gjatë 24 orëve të fundit, në vendin tonë janë kryer 837 testime për vlerësimin e infeksionit të virusit SARS-CoV-2 dhe të sëmundjes COVID-19. Nga këto raste, janë konfirmuar 156 raste pozitive të infektuarish. Shpërndarja gjeografike e këtyre rasteve është si vijon. 24 raste janë në Tiranë, e cila vazhdon të jetë me numrin më të madh të rasteve, nga 11 raste janë në Kruj dhe në Kukës, nga 10 raste janë në Durrës, në Fier dhe Lezhë, 9 raste në Shkodër, 6 raste në Elbasan, Lushnjë, Tropoj, 5 raste në Berat dhe nga 4 raste në Has, Librash, Kamës, Patos. Nga 3 raste në Devoll dhe në Vlorë, 2 raste në Mirdit dhe nga 1 rast në Kurbin, Puk, Divjak dhe Shijak. Në 24 orët e fundit janë shëruar 88 qytetarë, duke quar numrin të shëruarve në 4184 që nga fillimi i epidemisë. Aktualisht në të dy spitalet COVID, po trajtohen 141 pacientë të konfirmuar pozitiv, në terapi intensive po marrin kujdesin 20 pacientë dhe 9 prej të cilve janë të intubuar. Në këto spital, gjithashtu janë duke marrë shërbim të specializuar edhe 34 qytetarë të cilët tashmë janë negativizuar nga virusi COVID-19, por vazhdojnë që të kenë nevojë për kujdes spitalor si pasoj e ndryshimeve që ka dhënë kjo smundje në organizmin e tyre. Vijojnë të trajtojnë në të dyja strukturat edhe pacientë të dyshuar për COVID-19 si pas protokolleve përkatëse. Pavarësisht përpjekjeve të mjekëve, fatkeqësisht, në të dy spitalit COVID nuk e kanë fituar dot betejën me smundjen 5 pacientë. Një 47 vjeçar nga Shkodra, një 53 vjeçar nga Fieri, një 57 vjeçar nga Lezhë, një 78 vjeçar nga Kuksi, një 78 vjeçar nga Elbasani. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllimet familjarëve. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju bën thirrje qytetarëve që të mos e ulin për asnjë moment vigjilencën karshi mos infektimit nga virusi SARS-CoV-2. Ruani distancimin fizik, ruani distancimin social. Përdorni maskat në ambientet e mbyllura dhe aty ku nuk mund të ruhet distanca, respektoni rregullat e higjienës dhe të etiketës të kollitur dhe të shtiturit.